Inderuar pëndjeni mirë kanë shonë atmosferën, plus të misave të kanë rëthun të naonët. Bingo! Ashtë bingo? Bukur, ja, si na... Inderuar, po? Se na erdi shpirti këtu. Na erdi shpirti këtu, pri kujna? Prej duke ndërtuar shtetin të gjithë sa jemi dhe do të ndërtojmë. Unë jam shumë optimist, gjithmonë optimist. Do të ndërtojmë gjithsesi. Sigurisht, sigurisht. Duhet punojmë shumë më mirë. Shumë më mirë dhe më shumë, me përkushtim më të madh. Mbetëm i nderuar tek periudha kohore e 89-s, kur ju keni qenë edhe në radiotelevizionin e Prishtinës dhe pasaj jeni inkuadruar edhe tek Rilindja. Por, nëse kemi mbetë diçka pa thënë, mund të vazhdojmë, nëse ju, atëherë... Po, shiko, natë periudhën e kisha përmend televizionin e Prishtinës, që është një periudhë e rëndësishme, në qatë autonomin, qajë që ishte, që kishte me gjithate një autoritet dhe ishte diçka, që me gjithate quim vetësi e shqiptarëve të Kosovës, me një janar 74, filloj me logon e vetë TVP. TVP, dhe unë aso koha një pësësishe i televizionit, po drejtori ishte Ismail Bajra, nga Rilindja në TVP, na mori mu Aliolonin e ndjerë, njështë një primisve të mirë, Jusu Bugjovin po ashtu mikun tim, dhe disat e tjerë nga Rilindja atje. Thënë drejten, na aso koha kemi uthtu për shdo dytë në ditë, se ditërën e kemi pas në Beograd, të anëve të mërkurëve, të premteve. Kështu që ka qenë po një periudhë interesante, kur në Prishtinë punoj që të më këmbej TVP-ja, kur bëdhishin kuadro, regjisor, kameraman e tjerë tjerë, shkolluar që nga Praga, Beogradi, Zagrebi e tjerë. Dhe thëtë, ishte një periudhë kur punoj shumë dhe ishin hapët e parë për të bërë televizionin. Po, pasaj kaluat tek Bujko. Në përshkruaj pak edhe këtë periudhë? Në Rilindje, po në Rilindje. Rilindja ishte vazhdim dhe pas viteve në vazhdim, erdi ajo eramja madhe që erdi nga Beogradi, mbylli me dhunë televizionin e Prishtinës. Umbyllë qdo dritare informative? Po në korik, me 5 korik, nërsa me 5 gusht një muj pas Rilindja. Rilindja umbyllë, unë kom qenë atë ditë aty, policia të na nuk ka përdor dhunë, për na ka thonë 5 minuta i keni, do të dilë një shkallëve, apo me liftë, dhe ka qenë një moment shumë prekës. Pra to, do të ndërhyvish pak to, Inderuar. Pra to 5 minuta, atë ka me pengë diçka mranda që ti nuk e mujtë me marë, falë se për ju drejtojën me ti. Jo, i morët diçka... Jo, që kemi posë për parën të volinë? Të rëndësishme e kom fjallën. Lama ka qenë ajo momenti që sarot kur, dhe nuk du tash me këtë rast ta përbend shumë, sepse është moment shumë i dhimshëm, mirë po edhe historik. Sepse gjitha këto, edhe shumë që ka tjetër që erdi, pas aty në vitëve është histori e Kosovës dhe poplit shqiptarë të Kosovës. Është kaptin e historisë, Doran Zamer. Të gjitha së bashku, që para 100 vjetëve, e të tje, krejtë është pjesë e historisë së këti populli. Jo dje, jo par dje, para 100 vjetëve e deri tjilë. Këto janë epizoda, se cili ka bo atë qka ka në vejre. Dhe jo të themi, këtu ka fillu atje, ka fillu 100 vjetë e maherët. Po, është të vërtej. Dhe sa maherëshme dëshira për mvetësi, për pavarësi, për të bërë shtetë, për të bërë dikushi, është ma qëmushme, ma historike. Dhe si ndodhë kjo, pastaj... Kusja e mire, o fama na ma... Mua? Na ka dorë nusja e mire, o fa man a man. Por, a i mje që shi e qabre, për hajë buti ku mihri? O, ku ku klat? Ije, jesë të të bërë, për kjimë të tani, alëzë atë du të për, qështë kam, po të ha zemrën. Një ripor që e këm njeftu në klasën e parë, pëja tjerë që i dashru në full, hadhen ta. Qështë kam?
A i mirë? Me shëndet? Në halzamen. Gazetori më i mirë? Jo, ma ka dole. E, ka edhe matë mirë, matë mirë, po unë i takoj një generator... Mështë më bëmë matë deshë, ty bënë poshtë matë mirë, atë jetë e ka. Zërë Sofi, adin që ka pojë në gazetartë për rëzëtri e satën? Nëse të mungon në interneti dhe nuk e mundësi me hi në Google search, një telefon, vesh, një telefonat një afton. Ti po su, falimnesh, po kam dëgju. Ka dhe tjere, edhe ma, mirë po, këte që po ma thu mu, suja grushtime, që ka thot. Qire ti gruja, jo grus, gruja sot, qire këtë njëraj. Ajo thot, kur gjos din bre, me pa dit ishe bo deputet, ishe bo minister, ishe bo president. Qërgumet, qërgumet, me laps dhe... Me? Dhe flet. Ani, me lapse shku të derën edhe mërë milionat. Unë e qërë, me lapse e kërë njështë. Me në shkru. Mërë me në prej lapse. Kur kom dalë ma qenë shkrimit, po. I avansuar. Në një kompjuter përëzi, tresha kanë qenë, vitet në dheta, aua, zdishim ku me prekë. Pëshoj delite, dhe i kenjoni, delite, më shike krejtë. Kështi përna ma shumë e dole në flamaster. Po flamaster. Dhe, ku kom ri, kom rin këte. Prej kësaj, dejte kjo, është rrugë e gjatë, është 20 vjeqare. Qishtë në kashtë. Dhe një përshokve të mi, thëtë, juve djetërem ju hup ljapë se ju s'dini me funksionu. Dhe kjo është e vërtet? është shumë e vërtet. Po, e vërtet. Unë pa ljapës dhe pa letërës ti. I mash mi shkruun? Po. A një djoli jam i mormen? A i mi? A një mash mi shkruun? Bëdolla më nëndë, për përra do t'y me t'hup leta, a pe përshku të bëdolla? Unë e du, humorin e dutë. Humorin e dutë, po? Humorin e kam desh. Menova që po t'u e do Sofin. Më dojnë edhe musën e humor bëjtë, sonë e pasata nuk qesë mihi. Dhe populli që s'ka humor është largë. Pra ne, ta ushqejmë këtë popull se këj humor, këj popull ka bërë humor edhe në ditët më të fështira. Edhe në ditët më të fështira, të u që këja, i kam shu qitelis dhe kaknu. Do të thëtë, i duhet ushqim shpirtëror. Humorin e du, por du një porësi, këti dhe tjerve, që në humor që tini sa ma shumë porësi dhe tekst. Po, mesaj. Do të thënë, mesajet këtë. Këtu nga njerë pëndo me dikën, jo me këta, me dikën. Do të thëtë, jo me dalë vesë sa për të thënë. Vesë me mushë. Po, me thënë diska, me nështi me qeshë, me nështi edhe me mendu. Edhe mesajet. Jo, jo vesë me qeshë. Po, e vërtet, kjo është e vërtet. Profesionistët? E ki fatin, gazetorin dëruar, që jemi këtu modele, nështë ta kime posë problem për i zamre, për t'kallë zhej drejt, për më si këshirë fartë. Jo kom pija, për që që përshirë. A, e ke pija? E, që ta shkë me posë problem, edhe ma shumë. Se ha pas mënur me bo punën e vetë, këto punën e vetë, shkove ti. Jo, s'kom pivna si hapi, s'po pija si. Shfar hapa, s'po pinti. A, a si... Ki hapa që që një dojtë njëzët koma? Jo që ta ullin tensionin. Adrenalinën. Që ta këvorja, hosë. Adrenalinën. Që ta ullin. Le te ullin, ma mirë me ullë, se me që nalë. Au. Për t'kanë zëj, ta hosë zëmën. Hapa që shkritin e në... Mos e prek shumë se këtu e ka grunë. Qërë të humori. Ha, ka zërë na kafe, dreka me grue, me toë. Edhe këtë të humori. Unë jë marë në rilinë, jë ka qenë faqë e satirikonit tajteve. Kam qenë bashkë me Zenon Qelen, në atë qenën, kemi qenë e kemi batë faqë. Anton Qetën e kemi pasë gjithmonë bashkëpuntorë. Dhe e takoj profën në rrugë, të rilindje, i dhe më prof, a ki numër gjerë logarisë, pse, thash, po ti marrim do thanje tua nga humori popullor, e honorar pak, e, thani mesele, a i gjithmon meselet, prof, urdo, tha kishen një pasha shkon rëthinën e Prizrenit, man fjall, dhe thot, a keni t'i shka me t'vet, a i njoni, pasha, a do t'na i rritit dhetat, Hos, a populli me qëmë, do t'ja u rriti, po pse jo? Edhe unë tha, u gëzova, po t'a jep numre. Mihri kë Gjakovor? Po, e kur jemi këtu. Gjakovor janë artista dorën zamër, në esens, pare në esens. E dojnë humorin? Ja, ja, shiko, të gjithë jemi po më varet prej kushteve, ku jeton, ku punon, me gjitha të
populli shqiptar ka dhan nga të gjitha lamit, i ke prej Aleksandar Mojsiut, Bekim Femiut, e deri te, deri kudush. Po, vazhdojnë. Gjenerata në gjenerata. Ullë se përve keqë u qovën kompën, ma po se s'ki nevoj. Gjakovori veti hëgjen. Po? Sa, a mu me fol Bajromin në shpi? Tha po, mëre tha, ki qa shavdzi, tha po. Tha në shaja frizë, tha kryo dhe qabën me një harqë. Të ruar, në për të ngej ma shumë, është po ta shumë knasin që ke orë, mas pari? Jo, pret, nuk më nëshme shku u te, pa ja t'i rëzoj njën që to e... Edhe, po doj me bu pak klipat... Emrin, zonje sa? Kadrije, si ku Kadrije veseli, si Kadrije veseli. Hajde Kadrije, hajde, po stonin me pika. Zonja Kadrije, mirë se herë dhe, është knashti? Kadrije, mirë se herë dhe? Mirë se gjej. Sa vitë martes? 22. Edhe hala gjallë me këto? Po. Bravo të po, shëndetë. Qësi e zonja Kadrije, zotrije sati në kom? E kam një... Porosi? Një porosi. Edhe për grune parë, e cila më ka vdek, edhe për grune dytë, e cila është këtu, dhe për fëmijët e mi. Edhe donën mriken. Por edhe në besën Sienën dhe nipin Edin. Këta njerës nuk e më kanë pa me orët e tana, me ditët e tana. Mrika, që i ka plesnis kër i mushi 15 vjetë, shkova dhe pesha, a e shartë dhe i këtu. Mu më shku në lëtë, sepse shkojnë lëtë e për malimit. Tha, babë, mësë qaj, tha, ti ke punu ka 16 orë në televizionin së teni. Tha, se më ki pa mu të rritë. Me këto fjalë, gjithmonë i presë gazetarë të ri, po dhe gazetarë që vinë nga bota në televizionin një steni, me këto fjale nisi, unë jam filoni, por kjo është gazetaria. Kjo është rruga e gazetarisë. I deruar, se ta ka po me orë të tëra, se dhe me këti me puna, po? Po. Pa për që ata kanë e kjeme ty, se me panaj me shkesh qizë shi. Jo. A që të ka zetrej? Shlijet, po, më stani. A të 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 Mitrovicës. Mitrovicë, Gjako. Vendase, je. Je Mitrovicë. Vendase. Je Mitrovicë. Osh Drenicë, Gjako. Drenicë. Kadal vesh pak, kadal. Vesh pak. Drenicë. Kadal, nalëse kjo po, qatë do vetë, kjo qatë do ti. Botër. E gradicës është, po ba. E gra... A jenë vesh pak, a jenë Mitrovicës në ne, ja knej. E gradicës. E Drenicës, knej. Drenicës, Gjakov, jo. Nuk ishtim koftorit, drumë e shkot. Mitrovicës, a ko gjeja ka anën edhe me valzua, po, zë e Sofie? Hënë, dhe, kam valzua. A shkoj ma kon me një valet bukur, qënë. Po dhe Gjakova me valet mi hritën. A dipëse, nga meri. Hajde. Sepse njerëzve ju ka ardhë këtu. Shumë qka. Kur unë në këtë mosh, me 73 vjetë, unë nuk im shefi vitet. Shumë i ri, ju jeni i ri. Nuk im shefi vitet që kur ju gratë. Jelë nga 2 vjetë që të kështë, nga 2 vjetë që të kështë. Unë, me gjitha të, ju thamë, gëzojë një jetën. Një poet i njohër, Faridin Gunga, ka shkru një vjesh shkurt dhe thëtë, jeta qenka, dy dyrë në një pragë. Panej, jetoni. Jeton jetën. A firmëna me valën në shotës? Ta Gjakovortin? Po, hajde shkujna, ta një tatë të pështon. Po, e tjesha? Bravo. Hajde, hajde. O, faculetën! Qysh kaldën edhe në vallë, kaldën që e Gjakovarë. Hajde të one. Ata nuk kaldën kemi nili të amasori një herë.
Si a jap ke mendimin. Po nuk ka ti. Gjakovor. Me sa Sofia. Ti interesan mi fami ka qyshte, ha? Pse, qyshe kishe vazhuti, hajt. Hajt vazhajete. Agone, hajde, qyshe kishe vazhuti. Jep jam mendilin. Jo, jap jam mendilin ti. Hajde se me këto bash. Hajde. Hajde pas shota. Shoj agone. Hajde. Hajde. Hazar, gjerë që më klaqen. Falim derit shumë. A ti mi thonë ajta, që ke mund që thonë këto vjetë martesë këtu, ja që të nësy ose në hunë. Jo, jo, krejtja kom tonë edhe ja thëmë, së problema jo. Kujtë dua, bile, shprej të ashtë në shumë. Po, e din kë që e dua. Normal që e dua. Normal që e dua dhe me të din. Që për për tjelë, kalofë shumë i rinderuar. Shihme. Kalofë shumë i rinderuar. Mi sa knashtë edhe jo. Hajde, shumë.